Një tjetër incident është regjistruar para ditën e sotme, këtë herë në qytetin e Fierit, mes lëvizjes socialiste për integrim dhe bashkisë së qytetit. Kam lidhje të drejtë për drejtë Kedi Mehmetajn, është numri 2 pas Monika Kryemadhit në listën e LSI-s për qarkun e Fierit. Kedi, të përshëndes. Përshëndetje, si jeni? Mirë, ju si jeni dhe çfarë po ndodh? Jemi shumë të shqetësuar, të them vërtetën. Përpara disa ditësh ne kemi më ndihni? Po, ju ndjekim, zëri dëgjohet. Ka ndërprerje figurës së pasere, por nuk ka problem. Po. Faleminderit. Jemi në aktualisht ne jemi brenda në bashkinë e Fierit, po flasim nga bashkia e Fierit. Përpara disa ditësh ne kemi lidhur një kontratë qiraje me një godim private, të cilën ambientet e cilës ne i morëm me qira si zyra elektorale të lëvizjes socialiste për integrim. Kontratë lidhur në mënyrë të lishme përpara një noteri, dhe me të drejtën që ne e ligjit dhe kodit zgjedhor, vendosëm aty materiale propagandistike. Bashkia e Fierit, me urdhër të Edi Ramës, duke qenë se dini shumë mirë që sot vjen Edi Rama bëhet një takim në qendër të Fierit, ku është presionuar gjithë bashkia, janë presionuar edhe policat e shtetit që të marrin pjesë në takim, shkojnë dhe na heqin banerat si hajduta. Pra, pa pritur që t'i shkoj dikush t'hapi derën, t'i ngjisi lart, pa dhënë një orientim, pa parë fare se çfarë po ndodh atje, po i kanë gjitur me shkallë nga ana e shtotinës dhe kanë ngrisur banerat e lëvizjes socialiste për integrim. Ndërkohë që përpara disa ditësh ne kemi pasur një komunikim shpresor me bashkinë e Fierit, ku i kemi dërguar, me bazë të kodit zgjedhor dhe të ligjit, të gjithë informacionit, një kopje të kontratës të zhvilluar përpara noterit, sepse na lejohet që ta kemi atë baner atje, dhe pse nuk ka të drejtë as kush dhe as notepër bashkia e Fierit që të vitet na heqë banerin. Atë, Kedi, të lutem, mos jaro diçka. Mos jaro diçka, të lutem. Më dëgjon? Sepse si pas ligjit të ri zgjedhor, një forcë politike mund të vendos postera, banera, pra materiale propagandistike në një hapësirë rreth 5 metër, pra deri në 5 metër në këtë perimetër nga zyrat e saj elektorale, nga shtabi i saj elektoral në çdo zonë të vendit. Dhe me leje të bashkisë, ju e keni lejen e bashkisë? I kemi ngjitur, po i kemi, jemi pajisur me gjitha procedurat e nevojshme për të pasur banner. Atë po ju them edhe një gjë. Ai banner që është hequr sot në mënyrë të padrejtë është i vetmi banner që lëvizja socialiste, pra material i vetmi material propagandistik që lëvizja socialiste ka në të gjithë bashkinë e Fierit. Për një arsye, sepse bashkia e Fierit nuk ka respektuar kodin zgjedhor. Në pikën e të cilit thuhet se duhet na vënë në dispozicion hapësira publike ku dhe ne të shfaqim materialet tona propagandistike. Ndërkohë që në të gjithë perimetrin e bashkisë, gjithandej, poshtë dhe lartë, janë vendosur materiale propagandistike të Partisë Socialiste, pa leje, pa kontrata notariale, në shkelje, më afër se sa 150 metra me qendrat ku do të votohet, dhe për te kësaj, ne kemi provat e fakte cilat i kemi denoncuar djenë darke, ku punonjës të bashkisë dhe policia e shtetë, dje shkullni shtylla dhe vendosnim banera të Partisë Socialiste, punonjës atë bashkisë Fierit dhe punonjës atë policisë së shtetit, që vendosnim banera të Partisë Socialiste. Nuk e di nëse ka një shkelje më të rëndë se sa kjo, që punonjësit e institucioneve shtetërore të bëhen punonjës të partisë. Për më tepër, ju them edhe një fakt, ne kemi gati më shumë se sa 40 minuta që presim këtu, jemi në zyrën, këtu është zyra e kryetarit të bashkisë Fierit. Po që tonë një nga punonësit këtu nuk ka asnjë identifikimi, i cili na pengon që ne të futemi dhe të komunikojmë publikisht me kryetarin e bashkisë. E kemi ftuar kryetarin e bashkisë që të vi dhe të na ballafaqohet me prova dhe me argumente, pasi ne i kemi të dorëzuar gjitha këto materiale dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nuk vjen dhe nuk ballafaqohet, dhe jo vetëm kaq, por hyn dhe dalin antar të Partisë Socialiste, sekretar të Partisë Socialiste, cilët nuk kanë asnjë punë, nuk janë punonjës të kësaj administrate, të cilët na thonë nëse të futemi apo të dalim, ku të hyjmë dhe ku dalim, dhe se si të komunikojmë ose jo me kryetarin e bashkisë. Okej. Nuk e di, domethënë është e papranueshme, dhe unë po ju them publikisht këtu.
nëpërmjet televizionit tuaj. Nëse nuk rivendosen banerat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, atje ku kam vendin, sipas kontratës, sipas ligjit, sot ne të gjithë, sidomos vajzat e gratë të Fierit, do të jemi aty në shesh dhe nuk do të lejmë të zhvillohet asnjë lloj aktiviteti. Okay. Sepse Edi Rama nuk e ka kuptuar mirë akoma se çfarë është. Dakor, ndalemi pak këtu, ndalemi pak, të lutem Kedi më dëgjon. Sepse me fytyrën e Armandos së Bashkët apo të Erion Braçës apo të tjerëve që komandon ai si kukla, dhe që nëse do e kenë fundin në burg, nuk mund të kërcënojnë dhe as të shkatrojnë. Kedi më dëgjon? Simbolet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Më dëgjon? Më dëgjon të lutem? Atëherë. Përpara se të shkoni dhe të mësynit ambientet e bashkisë, se është mësymi, keni patur dhe përplasje në hollin e bashkisë, se kemi parë pamje pak më herë. Po ka patur përplasje, pra se ishin pamjet. Para se të më shpjegosh, të lutem. A keni tentuar të komunikoni në mënyrë civile, në mënyrë qytetare me kryetarin e bashkisë ose me ndonjë drejtues tjetër? A keni marrë përgjigje? Çfarë përgjigje ju është kthyer? Pra me kë keni komunikuar ju? Ja, po jo, shpjegoj. Ne kemi këtë shkresë, e cila në të ardhur në datë 15. Kësaj shkresë të ardhur në datë 15, i kemi thyer një përgjigje me datë 16. Përgjigja këtu ka vullën e bashkisë Fier, numrin e protokollit bashkisë Fier. Shkuam sot atje mbasi në lajmëruan, sepse kuptohet ne kemi qenë në fushat, nuk kemi qenë fare në brenda në Fier sot. Me bashkë me kolegët e mi kemi qenë nëpër komuna duke zhvilluar fushatën, meqense janë ditët e fundit. Na lajmërojnë që kanë hyrë mbi shkallë, pra pa hapur as derën e kodinës dhe kanë shkatruar, kanë ngrisur dhe kanë hequr. Po, këtë e tham. Në këtë moment ne jemi afruar ambientit atje. Kemi kërkuar kush ishte për shefi, kush i kishte dërguar ata persona që të shkonin dhe të kishin materialet tona atje. Të gjithë më thonëshim nuk e di, punonin si që ishin aty lartë, nuk e di. Ka ardhur drejtori i policisë bashkiake Fier, i cili nuk na ka dhënë përgjigje, e vetmja përgjigje që ka dhënë punonjës i policisë bashkiake Fier është nuk di gjë, nuk kam shkresë, ndërkohë që shkresa ka vull këtu, mund ta shikoni këtu. Nuk kemi shkresa dhe për më tepër ka thënë nuk më intereson fare, shkoni drejtoni në gjykata apo prokurori. Unë nuk kam punë të drejtohem në gjykata apo prokurori, kur materialet e mia po mi heq punonjësi i bashkisë Fier pa të drejtë. Po mund të drejtoni Komisionin Qendror të Zgjedhjeve apo jo? Kolegji zgjedhor, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Ne kemi hyrë brenda në bashkinë e Fierit për të komunikuar me punonjësin i cili nuk me drejtorin e policisë bashkiake Fier i cili nuk dënjonte as të cilën të përgjigje. Kemi video dhe pamje për të gjithë këtë proces. Ai na ka shtyr duke na ndjerë për jashtë dhe kjo ka qenë momenti që ne kemi hyrë brenda. Ndërkohë që kemi 40 minuta përpara derës kryetarit bashkisë ose më tepër, i cili nuk pranon të na sqaroj çfarë ka ndodhur dhe pse nuk kthehen banerat tona aty ku ishin. Ne po jemi shumë civilizuar. Ne po përpiqemi të kolegët e mi. Po, Kedi, ne po përpishemi të komunikojmë me zotin Subashi, në fakt nuk na ka kthyer përgjigje për hir të së vërtetës. Po, patjetër, Juli nuk do të kthejë. Të lutem, sepse shkelin ligjin. Të lutem, kur thua, kur deklaron se nuk do të lejoni dhe do të bllokoni takimin elektoral të Partisë Socialiste dhe Edi Ramës në Fier, i merrni parasysh përgjegjësitë, sepse thoni që do nxjerrim qytetarët për të bllokuar takimin. Kjo është përplasje civile. Kjo është përplasje civile. Jo, nuk është përplasje civile. Si do ta bllokoni? Përplasje civile, jo, Juli, lutem. Si do ta bllokoni? Ja të lutem. Provokim është që 2 orë përpara se kryeministri të vinë në Fier, me urdhër ti apo nuk e di të kujt të çmenduri që do t'i bëj përshtypje se s'kam informacion se kush ka dhënë atë urdhër, shkojnë dhe preken në mënyrë të palishme materiale propagandistike të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Këtë e kuptuam. Si do bllokoni takimin e Ramës, më thuaj? Tani më thoni, si mund t'i pengoj unë qytetarët, ata që besojnë tek Lëvizja Socialiste për Integrim, që kërkojnë që të rikthehet ai baner aty. Ne nuk kërkojmë asnjë përplasje, por kundrazi jemi përpjekur gjatë gjithë kësaj fushate jemi shumë të kujdesshëm. Edhe kur na kanë provokuar, ne kemi vazhduar punën përpara sepse dim shumë mirë që fundi tyre erdhi edhe 3 ditë në atë Kedi, Kedi, të lutem. Nuk mund të provokojnë, nuk mund të provokojnë në këtë formë. Dakor, dakor. Vendosim banerin. Juli, të rikthejmë banerin atje dhe ne shkojmë. Të lutem më sqaro diçka, më the pak më parë dhe e ke deklaruar edhe më parë ditën e sotme që ta shohë Edi Rama, a do ta bëj apo jo dot takimin elektoral sepse gratë, vajzat e Fierit dhe gjithë tjerët mbështesit e LSI-s do të mblidhen aty. Po më thua tani që nuk është organizuar nga ju, po vetë ata nuk do durojnë dot dhe do mblidhen automatikisht. A e keni parë çfarë po ndodh? A e keni parë çfarë po ndodh aty për jashtë? Po patjetër, Juli, mbajnë përgjegjësi për fjalët që theme. Të rikthehen banerat aty ku ishin dhe secili prej nesh shkon në punën e tij.
dhe të mbajnë përgjegjësi ligjore për aktin që kanë bërë, pastaj me kallëzimet që ne do të bëjmë prokurorisë në stak. E kuptoj, por mbledhja e simpatizantëve të LSI-s përballë atyre të Partisë Socialiste kërkon përplasje KD. Janë kandidatët, po si mos është kush e provokon këtë përplasje? Po pavarësisht se kush e pavarësisht se kush e provokon, ju keni për detyrë të qetësoni gjakrat. Nëse unë, si mund të qetëroj unë gjakrat, kur mua më shkatrojnë, më preshin, materialet e mija propagandistike, si mund dhe mund, ja shikon, kush janë këta, punojnë si një asë kush kush janë, si mund provokoj në këto leforma, në gjithë gjë ka shkuar qëtësisht, edhe në bëm takim në të njëtjen shesh aty, edhe kishim gjë gjithë kohës për pare fëtyrën e Edi Ramës, nuk shkuar mas gjë kundi, as të ambulonim, as të prisim, as gjë, se okay. Se përbalemi në këtë qëtë me njerës, me bindje me ide, ndërko, si shkuar në ta dhe në heqin në njërë palishme. Kedi, përveç bashkis, i jeni drejtuar Komisionit Qëndror të zjedhjeve? Po, i kemi drejtuar Komisionit Qëndror. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve na dha këtë përgjigje, të cilën unë ja dërgova, pastaj është me firmë vull me gjitha. Bashkisë Fierku na thotë që jemi nuk ka monitor ndërkohë me kodin zgjedhor. Kam lajmëruar përpara në momentin që ndodhi prishja e heqja atje, kam lajmëruar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe i kam thënë që të vinë dhe të shërin përfaqësuesit e tyre për ta zgjedhur këtë situatë. Dhe përfitoj nga këtë komunikim për t'i bërë dhe një herë thirrje që dërgojnë përfaqësuesit e tyre në mënyrë që situata të zgjidhet pa që nevoja që të presim sa të vit orari takimit apo diçka tjetër. Mirë, Kedi, ju falenderoj.